pru, që tashmë janë duke u trajnuar ose duke kryer kurset e trajnimit në Rashk për veprime destabilizuese në Kosovë. Dy muaj më parë, Komisioni Parlamentar për Mbikëqyrjen e AKI-s kishte paralajmëruar se AKI ka informacione se në Rashk të Serbisë po bëhen stërvitje për destabilizimin e veriut të Kosovës. Tash dy muaj më pas, kryetaria e këtij komisioni, Ganimete Musliu, thotë se për këtë është informuar qeveria nga AKI, por sa i ka përdorur këto informata nuk deshi të komentoj. Ne e kemi paralajmëruar që grupe të ndryshme kriminale janë duke u trajnuar në Rashk për ta destabilizuar Kosovën dhe kemi paralajmëruar muaj më herët. Fatkeqësisht sot jemi në pikën ku jemi dhe unë mendoj se si komision e kemi kryer detyrën tonë. Pas raportimit të inspektorit të AKI-s në këtë komision, ajo ka folur edhe për rrëmbimin e policëve. Fakti që tre policë sot janë të kidnapuar nga shteti serb, dy prej tyre janë prej moshës 28 deri në 62 vjet, me atë sa ka raportuar dhe kryeministri i Kuvendit Republikës Kosovës, e aq më tepër njëri nga ata ka shkuar nga pushimi mjekësor. Ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla ka publikuar një video në Twitter ku ka përshkruar ngjarjen e 14 qershorit ku u rrëmbyen tre policë kosovar brenda territorit të Kosovës. Sveçla ka quajtur rrëmbimin të planifikuar nga Serbia dhe veprim kriminal, ndërsa ka bërë sërish thirrje për lirimin e pakusht të tyre. Ndërkohë, tri pikat kufitare me Serbin, ajo në Jarinj, Brnjak dhe Merdare, vazhdojnë të mbeten të bllokuara për kamion dhe autobus.